Siç dihet, sonte është një mbrëmje interesante për futbollin shqiptar dhe jo vetëm. Në orën 21 në Düsseldorf luhet përballja e shumë pritur Shqipëri-Spanjë. Do të flasim për prekë ndeshjen, formacionin e mundshëm, po ashtu edhe kombinimet që japin mundësinë kombëtarit shqiptar të futbollit vijojë më tej rrugtimin e saj në këtë kompeticion madhor. Le ta nisim pak me formacionin e mundshëm me cilin mund të rreshtohet Shqipëria. Në fakt, grafika është e përshkruar në një bazë të informacioni që duket 4-3-3, por me shumë mundësi rreshtimi do të jetë pak a shumë i ngjashëm, le të themi, siç ishte në ndeshjen e fundit i cili rezultoi edhe pozitiv. Pra, me 4 mbrojtësa ku Ajeti bashkë me Xhim Shitin do të përbëjë qendrën e mbrojtjes, mbështetur nga dy krahët Mitaj edhe Hysaj, thënë kjo për faktin se Hysaj ka goxha eksperiencë, edhe pse është në balotazh me mbrojtësin tjetër Ivan Balliu, ndërkohë katërkëndshin e Portës Shqiptare do ta mbrojë Sërish Strakosha, i cili ka bërë një performancë goxha të mirë në dy ndeshjet e para, për të kaluar më pas në mesfush, kur dilemat le të themi janë disi më të mëdhaja se sa i përket mbrojtjes. Ramadani dhe Aslani duket se janë dy shtyllat e kësaj mesfushe në formacionin e rreshtuar nga Silvinho, ku do të mbarin të dy pozicionet krah Ajetit dhe Gjimshitit në fazën defensive dhe më pas për të shtyrë përpara në bashkëpunim edhe me Laçin, i cili mund të jetë edhe në qendër të mesfushës. Gjithmonë ky është një formacion probabël, asgjë nuk është e sigurt. Më pas qendra e sulmit do të përbëhet nga Manaj me Asani në krahun e djathtë edhe po ashtu Bajrami në krahun e majtë. Përveç këtij formacioni, mundësit që Silvinho të ndryshojnë momentet e fundit, pasi në dy ndeshjet e para edhe për shkak të disa zgjedhjeve të momenteve të fundit, askush nuk ka mundur dot ta zgjidh formacionin se cili do të jetë ai, pra ka qenë le të themi surprizë sa i përket formacionit. Asani ka qenë le të themi vetmi i cili ka startuar në këtë pozicion në dy ndeshjet e para, ndërkohë që Manaj i ka marrë vendin nga ndeshja e parë ku startoi Broja me Italinë, në ndeshjen e dytë ishte Manaj i cili u rreshtua në krye të sulmit, ndërkohë Bajrami nga mesfusha në ndeshje me Italinë ka kaluar tashmë në pjesën e sulmit në krahun e majtë. Duhet kalojm, ju lutem regjia nëse më ndihmoni, po kjo është renditja e grupit B, e cila është pas dy ndeshjeve të luajtura ku Spanja gëzon. Pra, siç e thamë edhe një herë, janë luajtur dy ndeshje, mbetet dy ndeshje për secilin ekip, mbetet edhe ndeshja e fundit sonë në mbrëmje ku luajnë Spanja kundër Shqipërisë, po ashtu edhe Italia kundër Kroacisë. Spanja me dy fitore, fitoren e parë në ndeshjen e parë kundër Kroacisë 3-0 dhe fitoren në ndeshjen e dytë kundër Italisë 1-0 ka siguruar 6 pikë dhe është 100% e kualifikuar, pra nuk ja rrezikon vendin asnjë lloj rezultati sot edhe në dizavantazh kundër Shqipërisë. Në vendin e dytë rreshtohet Italia pasi ka marrë një fitore kundër Shqipërisë, siç e dim, pasi na përmbysi rezultatin nga 0-1 në 2-1 dhe gëzon 3 pikë, ndërkohë që ndeshjen e dytë u mund nga Spanja me rezultatin 1-0 dhe ka një golovarazh, pra le të themi 0, pra ka shënuar 2 dhe ka psuar 2. Në vendin e tretë renditet Shqipëria me një golovarazh, le të themi ka shënuar 3 gola dhe ka psuar 4, pas ndeshjes 2-1 kundër Italisë në ndeshjen e dytë mori një barazim në minutat e fundit kundër Kroacisë dhe Kroacia renditet në vendin e fundit të grupit për shkak të golavarazhit -3, por me pikë të barabarta me Shqipërinë. Tani le të bëjmë disa kombinime të mundshme se cila është mundësia për të kualifikuar. I lutem edhe një regjis për të dalë edhe një herë te grupi dhe më pas të shpjegojmë edhe ndeshjet e fundit. Kombinimet e mundshme të ndeshjeve të sotme, Spanja siç e tham gëzon le të themi një situatë goxha optimale, pasi kanë 6 pikë në dy ndeshje dhe janë të kualifikuar, kështu që Shqipëria e ka me do e mos me detyrim fitore nëse kërkon të kualifikohet. Një fitore në mbrëmjen e sotme kundër Spanjës do t'i jepte Shqipërisë 4 pikë dhe do ta poziciononte le të themi qoftë në vendin e dytë, nëse Italia merr 1 pikë me Kroacinë. Po ashtu në vendin e tretë, nëse Italia ju kërkoj ndjes, nëse Italia merr 1 pikë me Kroacinë, po ashtu sërish në vendin e tretë, nëse Italia fiton me Kroacinë. Në rast të kundërt, nëse Kroacia fiton me Italinë, aty futet në lojë golavarazhi ku ne jemi deri tani më pozitiv se Kroacia, pasi e kemi 3-4, ndërsa Kroacia ka psuar le të themi 5 gola, 3 nga Spanja dhe 2 nga Shqipëria dhe ka shënuar vetëm 2. Në këto kushte, të treja ekipet që janë nga vendi 2 deri në vendin e 4 luajnë për një vend për të kualifikuar direkt. Pasi kujtojmë se kemi 4 skuadra, të cilat përfitojnë
nga vendi i tretë, le të themi 4 më të mirat e 6 vendeve të treta. Një ndër to është e kualifikuar nëse marrim rezultatet e ditës së djeshme, ku Gjermania barazoi me Zvicrën dhe u kualifikuan vendi i parë dhe vendi i dytë respektivisht, ndërsa në vendin e tretë është Hungaria pas fitores në sekondat e fundit me Skocim. Pra, Shqipërisi duhet sot një fitore qoftë minimale me Spanjën për të siguruar 4 pikë dhe për t'i dhënë shpresa më tej një kualifikimi dhe për të pritur ndoshta një kundërshtar që nuk i dihet ende se kush mund t'na bjerë. Nga krahu tjetër, Italia del kualifikohet me një barazim me Kroacinë ose me një fitore, ndërsa Kroacia e ka me detyrim fitore nëse kërkon që të kualifikohet. Pra kjo është situata në grupin B, në grupin e Shqipërisë. Është një situatë deri diku e ndërlikuar për shkak se ishte edhe u cilësua që në fillim të hedhjes së shortit si një grup ferri dhe pati goxha, le të themi, Spanja, Italia dhe Kroacia padën goxha pritshmëri për sa i përket të ndeshjes me Shqipërinë, sepse secila nga ato pretenduan që do merrnin nga 3 pikë, por nuk u duk dhe nuk ndodhi kështu. Pasi Kroacia la pik me Shqipërinë, vetëm një fitore Italisi siguroi asaj 3 pikë. Nga krahu tjetër, Italia është mundur nga Spanja dhe përveç spanjollëve, 3 ekipet e tjera luajnë për një vend për kualifikim direkt dhe 2 skuadra më pas do tentojnë të marrin si një vend të tretë si më e mira e 4 nga 6 grupet e mundur. Ndërkohë, kjo ishte e gjithë, le të themi, tabloja e grupit B. Kujtojmë disa statistika që janë goxha të veçanta sa i përket përballjes së sotme midis Spanjës dhe Shqipërisë. Janë luajtur në historinë e tyre 8 ndeshje, nga të cilat duhet thënë na vjen keq, por i kemi humbur të 8-ta, me një rezultat të përgjithshëm me golavarazh të përgjithshëm 31-3, pra kemi psuar 31 gola në historinë tonë kundër Spanjës dhe kemi shënuar vetëm 3 herë. Ndeshja e fundit është luajtur vetëm 2 vite apo mos gaboj 3 vite më parë në Barcelonë, ku mundëm rezultatin 2-1 dhe golin për kombëtaren tonë shënoi Uzuni, i cili nuk është pjesë e kombëtarës, pra nuk u thrit nga Silvinho në këtë kompeticion.